Ах, я верал на чушь селун, машем с отрала плюм набра. А да, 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 ки, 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 ки. А да, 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 да. Stem to, Bobby. Co mě ty jen kasi jedet? Če bych te vrloč to? Že? Kdy ujdeš vr bab, k tomu už mě vrlo, jde. Já? Povolo i bab. Kčere čuš je i dugo jen v mít, kta bab. Kčere, kčere, čuš je vrloč ta bab. Kčere, kčere, kčere. A, va, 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 kuku, bab. Po to njeri, sa kicin šmin, mu nož me mít, o bab. A de već i dal knej, a de e mar një orë matë mirë, ose një snaj bab, e mën tën bumbën, Edhe këta janë në kështorët e tuk të kënej, bab, krejt, ajte po. Kukë, bab, që më kallëzove? Sko heq ma të furë, bab, ajte bab, të sa dushe duke e fëmijen, aj fëmija si ta shetë qëtoj duke u të ndryshe, bab. Aj, që, që, bab, vilë qema pak? Mëse ngullësh, bab. No, no, aj, që vilë qema të prebej dhe dhëne. Ajte, bab. Qëre, bab, me qëton, me maoz, bab, ja të rezit në reshejt bolit, bab, edhe ja të qalamit kryet, bab. Me qëto e cëpër pora, me qëto e onash, edhe me qëto e ndërë në ormën. Kuku pak, qo, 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 qo. Qëpëshke, qëke ma unë se, a? Pëllë. Bab, që më kalëzuhë, a? Një marë bëkje për të thejka, a? Shumë e furtë është, bab. Organizë me popat një prita, a mund shumë organizu? Edhe që t'lëja, mund shumë që me lu në berisha t'i me luftu? Aja, bab, s'mon është, a i këtë vet i ko luja, e dy t'luftu s'dujt botërure, bab. Pse halo, shumë kërë lufta dujt botërure, bab, bab? Kërive, bab, a mo luja halo e qëtë, e dy. E, bobit, a ko kësi arme shtu në kështu me luftu? Ja, s'ko, bab, vëq këm dorejt lejri t'i me lujt. Uuuu, bës që pas Qo t'ash bab se kem pun, qo? Peti që pak, peti. Qo more se kem loj sët? Me? Me kan? Me lirin e prizrejnë e të bab, edhe po dojke me lujt vish para dite, edhe se mas anej pe renovation atë stadiumin, bab. Vish para dite do t'me lujt. Me? A për shkash për shtam gëthirë herë të ja? Po babo në s'kum flajt, e s'te lujt që t'loj. Për të mos e t'i prish sytë nuk, ma me nejmë të shurë gatë. Hajde, bab, Kukës për të thejka kja. Shemë të orë, Bobi, të nuk gjithë një ogun e pak ma të tamana? Ajtë se e mirë, Bobi, ba, musë më shërdo. Azo, lës mena. Au, qup të flajta, shuni, ngëni tash. Kësë me të se të kemë loj me lirin e prizrenit. Jo këna që pak heret është e vërtit, amo ata e kishin stadiumin e nëvim. Veç para dite për dashke me lu mas dite s'mujna, që që bon i gote edhe për njësim për prezren. Ku këni mërë vlak, e këshyrë mirë, ku luet lojnë saba heret? Ku luet lojnë saba heret? Përri në ka qështë e në tori, erdhëm kalëzit njëri? O gjësh, o gjësh, qërën e premirë, qërën e premirë mos në qëni atje me mëngjes. Ku shlu në para dite, o gjësh, qërën e mirë. Tele bingo! Hajde që të hajtë. Në regullë, në regullë të shlimë ta. Hajde, hajde, që pëtë i rëdjolli, hajde. Ja, ja, le, mirë, mirë. Hajde mërë qëtu se motor dhe atjetë që lënë gjekë pëta, hajde këtë. Hajde, në mërë mëse po insiston, hajde. Po ljo pak ma poshtë, i palzin. Ba, bobe, qështë e në hapat bobe, si me këta për njëtë nuk mund është me djelek? Ja, une qështu kam qef, bab, konkret. E, djem, pro, bon i goti edhe për nisëm për prezren, kës me A i këni prej thejt një me? Ku që a kanë bojnë thejt e vlog të? Gjevesh ma një tikit telebingos dhe u njerë? Telebingo! Jo, që një qepi minë? Minë, tjetëri? Hajde stres. Minë, hajde tjetëri. Ve, jo është ve! Pa, pëse për vetën e unë njerë thejt ka së mdaj? A, unë vinë për manikër gjatë, që një javë si kom ba.
E jem të i rritë se nuk po mëjmi dhe rukë të artificiali. Qërë bezojnë. Pa kapre prejë jo, shala ili mësë përshkene, ma mësë bëkësi se nuk i kjasë më ushën asem. Lotë, mo ka bo marak edhe pjatë në botë kuqe. Pribite që sa nejtë, se t'ja drëdhej gojën të adreshi. Uaj, zonë jam, nuk e ki më ushën me bëkësi se në pa ikse për të adreshi, ik atje. Mirë, hajtë loja mje pa njën e në gjështë të dvegjë lisa për saba. Duro zamër, duro zamër, ti duro. Mirë, mirë, ka unë të mua që shke trupi vetë, bre. E me sa bëmi qëllë sytë kërë. Hajde tjetëri, hajde. Miro, hestash. Azo tja, Miro, hajde po bëmë goti edhe po nisim kismet për Prizren. Kaka, baba, me zis po pres me shku në Prizren. Hajde me shku të qadervoni, hajde me pi uj. Hajde, mos pe bajna i nungset Prizrenit, baba. Hajde se... O në kur s'kun po s'femë, në amon Prizrenit i që ma heq, a i di? E më s'po në kismet se për atë u në babë. Veç kismetin t'jo ljemë, se ta në bongën këta këta uli. Hajde t'esh. A ku marrë dhe dhe në Prizren o Gjilota? Ue, më shëm të jo Gjilota, se si t'bita në drejt djeptrinë. Kishe a Gjilota me t'i farë si gjatë hamomit. Po, e cë dhe ti. Hajde. Shqimtor Bobit, na jok në matë mirë se gjitë, ha? E mirë, be babë, qatë u ka pikë? Po njërë gjallë që ka lotë. Mare, më si në ardhë gabim? Jo, gabim s'kemi ardhë heq, po tutë në mësë ja kemi huqë kohës mërdatë. Ja, anë, më si si im gabim, anë nështë. Hale, djemë tash në hina pak në zihëm stërvitëm, më si s'ka kanë ata, atin stërvitëm në shlië. Kërë t'in ata, i në ullëm stërvitët, edhe s'na shëvin ata qapë qysh po stërvitëm. Nështë që është ma mirë me vrapu pak në tempot nga dalshme, dhe isat në zëhin muskujt. A pa me ditë që hamomi pa përzijesh? Ma si rrasë hundë kuzet e qikë se për të adreshim të bi! Kadalot, se qika mire ko? Shuj! Djem! One Lirin nuk e njehesh dhe më honë so jam konë në trener me juve me Lirin si nga lu kërë, kështë që nuk e di që fa luj e luj nga stek luj nga shush luj. Pa të orë rrugës këne, të e fiqiru edhe e menu e di strategi. Tash ma mirë është me moj tëpin në vesë gjysë fushës e anej, dhe më honë në fushë tyne, se nuk bëm e lonë tëpin marrë kanë ahet, se da s'kem për tjetë hojrit, kështë që komplet lojë më zhvillu në gjysën e fushës tyne. O, gjyshe latë, pa nuk është e letë që kesha pëthu te, sa ata nuk rinë vesh mbrojtje me naprit neve me shku me sulmu, o sulmojnë edhe ata, normal. A me di që a momi tjetër i njurin i kam rënin telefon? Mosin e ka akordesnin lojën e drejtë që janë, kam zënë plit e dhije dhone. Me në mundë atë kështë. Hajde tjem, hajde tash, hajde në zëjum, hajtë. Hajde në hini punës. Asime ma gji, asime ma gji. Hajde, ma gjoll. E shkin, torë Bobi ta, nuk e gjithin e jo këni kështu ma taman në mëro. E mirë, ove babë qatë u ka pikë, ti ke kryf mi, ta shte që bëtë vynë që ke e mira. Hajde, jo është veteroni. Lotë që abone. Që? Mshelli sy të latë. Qatë bëtë e me jo është? Mshelli për mshelli sy të kom një vefasi për ti. Jo është, mës luj me dhe ushe ti e din që më ne ka mërzi, e di drejtë të hanë. Mshelli sy të. A me qil? Ja dhe pak. Qeli. Kukku jo! Apo të pëlqenj? Pa shumë, shumë më pëlqenj. Vela pak dhvinë mëllëzat me fry, vetëllat me nuk edhe ti cokë në mëllë. Pali, bo ma një termin latë. Pali, me mëse akoj në ure njosh, Allah i le! Pa mu me njosh, asë nuk e ki mëshën, asë nuk e ki vjetë, asë asë kush është ki! Po që shluhin, lyhin me butë me dreshit, hongë të hongë. Pa ikë se pa të dreshit, ikë më syshë. Pa pash disponoj pak latë. E, këtë të dreshit, pa ikë që pa dispononi, po është zëvete me bustë lune. Dreshit vjetë të hongë. Kuuu, ku një klëp budallë. Hajde, ma gjollë, hajde. Qashtë, hajde. Bravo, Rinar. Hajde, mësë nani, mësë ju pësha gjoki. Qashtë, hajde, stres, hajde. Hop, hajde apet. Hop. A po të pëngoj dhe? Ha, me që pëtën! Hop, hajde, nej. Trajneri Liris ka artë, po ka dëshirë me full diçka me ty. Unë me le të vje këtë?
Po a i tha ti me shku që atje me full. E qa për denaj? Po nuk i di, veç më tha me të tirë, se po ka të qef me full diqka. Po në ta kry këtë pun, bab, hajt. Gjujete për, gjujete. Je, bobe, pëtë, pëtë, pëtë e shkujna bashkë. Hajde tje, mazote. Qashtë, qashtë, hajde, hajde, qashtë. Bravo, e jo është, bre. Vete jam drejt që atë kome me shrofët jam. Përshëndetje. Po? Kena mjë sus, ha? Qka po bëni këtu? A jem ka në zile tartë. Po, njeve na vim fusha se na kem stërvitje. Po, dhe co janë i slega? Qëla luj, na nuk jena luj me kërkën se na kem stërvitje. Mare, me kanë na me leuna, me kanë ero, ma jeni liria ju. Po, po, na liria jena, po na sot s'kemi luj, na sot kemi planifiku vetë stërvitje. Po, gete bo na mod, bab. Te që kem bo, bobit? E pas na ledzu kalendarin e lojve mbrapsht, bab. Po? Po mdo këtë këtu pas ka ndodhë një keç kuptim se na loj nuk kemi sot. Aha. Falë s'pak, trajner. Se me të gjoni të e këmë bërë këmë. Pa qyshe e gjojem, qyshe e gjojem kje ka bu. Moni, nalë, nalë. E sa qëtë bu? Nalë. Trajner, kërë kujim folje, adin vish me se batë modhë asti këtë punë. Adin me si kalëzë kërë kujse drejse të anë aty. Hajt. Ditën e mirë. Me mund një keç. O atë jam! Hajde shtu, hajde, hajde! E falat? E pari nori? Shrej me shlegojnë. Djem, nalë në stërvitit se s'kem levisët. Qysh? Qysh e bohë i gati për jetësëm. Mama, që bëgjësh? Se këtë gjonë jam ja ka huqë, në ka prunë këtë se s'kem levi me lirinë hiqë, për këtë në ka prunë, që? Kështë bon e goti, hajde për jetëm shpe. Jasë, hesin shpe, bab, pashku pak të albi qarëshia edhe të qadervoni pak atë. Jeti, bab, në stash vesh pak që i lakona i bënare, pa të kapi me kyk të përsh, që është e më një të ndi? Ja, Lat, mas i në ardhë, kësha thonë më dalë me shqizu pak, mas i në ardhë. Po, valla, Lat, këshëm dalë pak në Prizren, këshëm pa Prizrenin, këshëm shku edhe në albi qarëshi, i kësha blej në isan lapidares, moti si këm blej kur gjo. Qa po thu? Lat, a po të që thujnë koki më Prizren që ka fitove? Unë që më konë kur në Prizren, a gjitha betë së nga ka qo kur për konë? Ishëm dalë, Lat. Hajtë bëna qërë për dalim, ha? Hajtë, Lat? Hajtë për dalim. Okej. Yes! Hajtë pra për shkujnë, ha? Bon i gotë i veç rëni më ngatë. Mësë hapareshni, kapni për një unë i tjetë në ndrure edhe rëni tu. Set. Okej. Edhe ti më minëzit në ure furtës, tash maj mësë. Dhem, hajde, hajde shkën, hajde. Kaka, bab, që pa veni, ha? Qëse investimi, bab, dhët me bon. Ska se në për futbolit, qështë dhët me bon dhe na diqka, me investu. Pëshe se shpirti për dhe më ndollë për për venit, kur pëshe njerës të përparu qështë. Nja 50 milion njerës kërë kanë qëtu, bab, kitë ka qanin, kitë. Ma shumë, bobit, ma shumë. 50 milion se në krejtë qiptartë. Qësh po thu? Po thëmë që 50 milion, krejtë qiptartë më konë bashkë nuk jemi. E pëse për më në është mja bot djoli të mba, se s'pe dijon, a? E baba, do shtu ona i sen, a? Je, bobit, je, sen, ti mire ki the krejt. Po kje, mon, sa këte, des me pos një frajer se ti, adin onër e ko, onër tjetës e ko me pos një frajer t'ka libri ta. E dive baba, mo këta se pranoj. A di që, shuk të klausës tem, morin se nvi që ati shvije, a mu ka peserë mjerë, bobit, qdo dit. Bravo, bobit, bravo, hajde tash ina dhe, ku me të vërre njërë e stresi, falj s'tash aj mot. Po nuk i di, qëtu kënë me neve? Hajde, bobit, i ligu, hajde kësën përna hupin e ka. Djem, mësëm kësë kuptoni, po duhet mi u këshirë mësë keni mikrofona. A keni? O, qëfar mikrofoni mësë bëna i garë? Sigur, stres? Unë s'kam. Mësë kejte? Ja, ja, ja. Ja, po thash, adin me latën qatë konkret. Ja, ja, sështë latë a kërka, këto sigur t'jemi, lirësht. Mirë, mirë, po hajtë. A mujnë me vazhdo? Po, po, hajtë, hajtë. Hej, që shbukelen më nëmë përri një kelti? Mirë, nërë, mirë. E kom bo një ekip, ko gjatë mirë, mirë përshko, mirë përshko. E që në thire, që ka treja? Nga një djemë, unë jau di kualitetet e juja që shikini, edhe jeni djemë mirë, shkëllqin shumë, shëmbullor, edhe thash, edhe kom menu, e kom planifiku që me bashkëpunu me juve prapë. Ja, ja, do më këthia peta?
A jo, menova me ju transferu të Ferranikli. O, mërë dhe që a bëhet, a është pun me ikë pejlatë se fedë më njëhe, për njëhe. E, shumë mirë, shumë mirë, pro, kejtë s'kam duhet, është duhet me nënshkru, edhe rrugat edhe atu jafë kom bëhë nërore pak më të moja, se sa te lota që i keni, e kështu që i me në regullë. Okay? O, qysh jo, sekretar, veç është pun me ikë prej ti, se ndryshe s'ka shanta. E regullojmë stresat pun, ju veç duhet me më të regu, a jeni t'gatë që me u transferu të Ferronikli, kontratat i nërshkrujmë, kur i keni kontratat, gjithë shka është në regull. Ja, që unë e për t'galdoj, unë jam i gatë që t'ashtë fillë, me njëherë më transferu. Po. Veç që kam një problem, ka gjatë mamë. Hajde fali. Lotës jam t'ju t'utë fartë. Po që ka me t'bo për e lota, bre, Rinor, kur ti e nërshku në kontratën, s'ka s'ka t'bën asaj? O, valajnë pëtutna, unë e për veti pëtutna, sekretar. Pëtutna, vla, aq ma te, për kur te merë vesh që ti na ke transferu, aj ka me lujt prej menve, ka mu shashtriz, dhe. Pse, bre, stres, be, bre, qka pëtut një dote, s'ka të shumë, për qka? Shmës pëtut se vesh në gjatë kërë krak. Ku ma momi mërë metën ata? A shkujna në qader van, ta sho, val. Ka dalë, bre, bab, se këna me shku atje vesh njerë të gjenari në urin dhe stresin. Jo, la, unë isha shku tashti të qader voni, baba, ajde. Mas po nuk i smet mura atu, mu feju me njerë dhe me qumë të shpe. Vetë sopër Gjoli, jem se këna me shkuve dhe në Shadervan edhe këtë, vetë sopër njerë të gjemë që da t'jem. Koke a gjitha bit, koka? Ku mëre? Që që atjem e ata djemët. Hesni? E, hajde, hajde, urime, urime, Rinor, urime, stres, hajde, bravo, bravo. Qajnë të bosh të? Hajde, lotë, hajim, i qysh ka ljove, o ljove? Qajnë të bosh, që të pjeves? Po, unë jem dalë për devizaj, së pata. Gjatë, unë po bona kështë këmë dek, bira fëllëti, mos më nëzini dek, unë e mora i parë. Lotë, unë dëla pak me familje, pata pak unë edhe me shtetit pak nabit që ashtimi e bledi qka. I takova këta djenë, e, që të ndrumë pak mohabet. Mohabet, a? Pa. Për që e një dalë pjeves? Po, unë me sekretarin me këta, e kina... QUJ! Lotë. Nga mirë që pa të tamë të njeri keqë. Se veç jem qysh jem, apëtin, edhe pas ka njës të edhe të natë me rruhen. Se unë e ti ndryshe ishë morë vesh, apë një gjemë ata, maj mund një keqë. Katale bre lotë mësë ndzej. Unë e rastisht i takuva djem, edhe me t'kallzu drejt i pyka, thasha, e një t'ga që ndjem arë me lujt, me mu, te Ferronikli, më thanë pu, pranë unë, veç betër me nënshku, që tash me nënshkruin edhe në regullimi, ku që s'ka t'keqe, nuk mune shkërkan me mojt me zër lotë. Do më dhe një këni pranu mu nërgu për FC lotës, a? Unë nuk muj me falë gjysh se kam vdek. Falj, Bira, falj! Shredimtar? Oh, super telebingo, bre. Gëllim një që rritha majmunat e këshirë. Lë dy esni me mu. A te njëri keqë. Vesh të thërë shëqërë jim ku jim paska shumë njerës. Se drejqit kisha mërë të kisha vrohë që të që. Hajde kalju fshi mirë, a ditën e mirë. Se po shkojnë, shio e një venë, shio e një blini najsan, hajde. Unë drejqë që jo hongë. Edhe diku shumë largurët dy hopa, pe me e drejqë kam jo hongë. Qërë e djemë? Qërë e së farvani? Mine, pas kënë e disë. E, djemë! Këtë e pruna të lidhja prezrejnit. Këtë jenë të bu njerëz matë majtë këti veni. Që në dorë popit, a ke pregatit në njësën për lidhjet prezrejnit? Por ata më pej, baba. Jepe bab, që ke që të se s'pata lidhë, hiq kërka. Aja bab, sot jam i fokusu në këtë tjera ka. Adi bab, po du me shku të qader voni, bab. O një me bab, adi të aje ura bab, adi që i ledhëshin ato drynit të shithojnë në shumës. I e drynit, adi bab, se e bon alug, adi të aje ura bab që i ledhëshin qiftët drynit që i ledhëshin ato e bab, ato kanë harru që është. Drojt që janë të tekrit, baba, edhe edhe dryshët edhe prishët dikura. Po getë për që ata po prishën edhe qiftët, baba. E tash që i kishin hek ato urën komplet, baba, me drojnë, baba, garant janë do ki qiftët, ta. E, lukë e ke po, djo lem, lukë e ke po. Drojnë, zdi, ma ke pështjelë edhe mu. Jes për ta kopë, heqë, baba, kërka, të ka nuk e shku me drita urë, të din? Qaj e të ka qi? Një është? Edhe unë vëllalati që ashtë ku për qëtë pak në Shadervan, është ta kishë ronaj se në gretë.
Haja hong drejt që i kryt një hong. Ha? Ishëm nëllë dhe dhejnë sa re, ka këshëm shku. Vani mirë, historikë. Pa qysh me dhja mirë punat e lidhja prej zrejnë e ta. Hes për për shtypje ke për fali për lidhje, kryt dryna, kryt qadërvoni, hamomi, beteri, suhareka. A dhejnë a i se më për histori. Po mërë e krejti dim. Hane hajtë fëla diçka për lidhjet prej zrejnët. Diçka për sarek. Haja hong drejt që i kryt kolerat, hamomi, sen nuk dini. Hes, po zëtën e ma, sen më nuk dini, ha? Rinar, kur o mund lidhja prej zrejnët? 1912. 1912 nga unat e hong drejt që, ha? 2008, pavarësia e Kosovës, bab. Jam drejt, ketëm drejt. A s'ke 2008, baba? Ah, jo, këka kjo, baba, edhe kur ka ndollë në zero kotër, qatë herë, bab. Kohë që shushe qo, më ndu së tash debu, badin, edhe nërmi të qukej. Jam hong drejt që kolera të hamomet në dy fjallë nuk dinimi lidhë për lidhët për zrejnit. Shko vëm të qa dërvoni? Shka? Këtë të thefsh. Hajde më spora ato në alone, bile me naj femën dhe për tëj, ajde. Ujit e pusht, qlirimtari për pjet. Ujin shish, tari si bish. Jetë që ta e fash pa lidhje. Që lota? Lashta ma nalë lota. Nalë, që sekretari, qërë. Qërë me këtë dalë me imune. Pandire që u morë shumë lotë. Pse njeri kesh, dilë që mes të pilot kërë. Me kërësi ju e lotë, me kërësi. Që e një djallë shumë bëllur, i shkëllë që ju shumë për unë i dhe që tu, ta shti u morëm që ndë një shpe, që a qështu u lotë. Qepe, shpar me nimi ka, kërësi me dalë mes të pilot me anej me knej. Pa pse o shpirë zi nuk e dhe që naj takse? Nuk e thira be lotë, se i ku mirë pak bësh këty në shofirë e më, tani dhe ti ma prishe punen. Qështu shtetër shumë? Heta unë drejtë që i kryta unë vjeti, ku ko mufte, ku ko se ne falë. I pori, qëtë ko me pagu ki, ja, ik si pi drejtë. Ek poni me, rinor se pa harraj. Dhe të erot ku mitë bërës në duke të po? Po vëlla më bëtë mitë. Qe, a ki me më këthy? Ju në që kam përshë zurë. Ski, ja? Ju, vëllo. Ljotë më ski për më thy që i të pas dhe që? Qëja be porët, qëja majmunit. Allah hide ku i mëra, ku i kope, ku i nga kope. Ljoj në fundit lot me ty, e këm kërdis 7 plus. Kënë zë do parët mira i fitova? O, më si këzër, shumë, u e të rosat për vërt blesh me të porë. Nuk po të më më këty, a? A me që shtu? Ja, që ti jetë anë në kërti taj? Që shme që më jam, tonë të porë i paske fitu edhe delë së të pilot kërë? Ta mësoj një trik, lot. Kër ki pare shumë, nuk është mirë mu ekspozu. Te e din shumë mirë që në kinë stonik 0-0 pa ta ble. Ato veç kur dalë jashtë nga e ditë e marë, e lojnë nga roshë, aty se ta njerë si po të shuin me pare, me kushtet mira, ose po t'i bina i bëgjës e diçka, kështu që pa mirë me nejtë, ha, lotë? Qërebe, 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 i dinë, veç që së kësha unë njëherë, kësha mytë. Jave, ja. Pak, dhete pas ke bobe lotë, ndreja pak temperaturën. As për të pëlqen, ha? Ja, pak, shumë dhete pas ke bobe. Prua? Që dëllim pikirët? Ja, hajgore bona. Që, dëllim, majmë mua. Hajgore bona. Ja, ti me këtë hajgore mua. E që të shdru. Po se kjo e ka këqyrë shlimtari, ka këqyrë edhe ma këmë të lojmin. Po gjysh, këqyrë në premirë, se nuk duhet kërkush nuk ljun ka qërët. A kini këqyrë mirë, mësë nga qëni me mëngjes atje. Telebingo!
Hajde qëto, hajde. Jo, në regull, në regull, që lemi të arrujnë. Hajde, hajde të djole, hajde të për të lirë. Ma, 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 ani, ma se po insistën. Ja, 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 ma se mjë, o. Bo, e gotë edhe për njësë më kataldole për prezirat. Pa, ke këshirë mirë, vla, se ku keni, ti mu lullu e në sa baherët, ku keni, hajde. Pa, bre, njerë ka qysh lin të orë, erdhëm kanë zëjt djole. O, gjërë qërë në bëmirë, qërë në bëmirë, mos në qëni me mëngjes, po ku luë, kur kush nuk luë me mëngjes, mos në qëni pa dihave atje me dujtë me saba, ma. Te le bimë, bro. Qëllë? Tukë e është. Qëllë i bëmë kështë? E lujta pak butë, po dukë ma i mirë. Ja, jaos, jaos. Ja, dy minin, kitën. Kat? Bon i goti, të buhi, ka dole edhe pa jetëm. Vala belat, mas i jem që të këshëm dal pak më shëtit. Mas i jem, adin të shfrytëzojna. Po, vala lat, këshëm dal pak me pa Prizrenin, pak nabi qarëshi. A lat? A për dhe lat që thujnë, ku ki e kem Prizren, që ka fitu. Shani në kërë, bjarë pejë. E drënë vetë, drënë, o drënë, drënë, ku ku babë e pështila ketë. Edhe, nejse, aty babë që i kanë lillë qiftët drënët, aty babë edhe kishe mu bodash një e mu lillë si drënëja, edhe kështë drënët. Edhe babë, edhe atë kanë harru që drënëja është...